Takohemi përsëri bashkë në prezantimin e një tjetër projekti nga Orion Construction. River Residence, era e re e stilit urban. Arkitektura moderne, hapësirat e gjelbra, distanca nga rrugët kryesore dhe statusi i rezidencës janë element që bëjnë diferencën. River Residence ofron ekspozim maksimal, teknologjia avancuar, zona të gjelbra dhe mjedise rekreative, infrastrukture plot rrugore edhe me ndriçim, mundësi parkimi me 2 kate në tokë, aksesi menjëhershëm në bulevard dhe në oborin e brendshëm të rezidencës. Ndodhet në një nga zonat kryesore të kryeqytetit, buz bulevardit Migjeni dhe bulevardit Jeanne d'Arc, ka akses të menjëhershëm në unazën e madhe dhe të vogël të qytetit. Kjo zonë ka një potencial të jashtëzakonshëm zhvillimi. River Residence, era e re e stilit urban. Mirëmbrëma për të dashur shikues, ja ku vëri takohemi sërish në këtë misionin Good Evening Diaspora. Ju përshëndesim nga Londra bashkë me kolegen time Tezi. Sot kemi tema interesante ku do flasim, ku do fillojmë të flasim për dietat, për vegetarians, pra. Dhe si po rebelohen këta vegetarians dhe po kritikojnë të gjithë ne që jemi mish ngrëndës. Po. Është vërtet një temë shumë e bukur edhe shumë interesante, po dhe temë e nxehtë në një kohë, në të njëjtën kohë. Është vërtet që duket sikur janë ndarë njerëzit nga flas në kuadrin e mënyrës të ushqyerjes, se realisht është një disiplinë të ushqyerit, është një stil jetese në fund ditës që ti bën, që çdo individ ka. Dhe duket sikur ka një përplasje mes veganëve dhe vegetarianëve me njerëzit që karnavorët që han mish, që konsumojnë mish. Nuk duhet respektuar që të treja këto lloj zgjedhjesh, sepse ndoshta edhe nga këto informacionet e fundit që kanë dalë, duket sikur ka përplasje me njëra tjetrën, ka kërkime shkencore që mishi është i dëmshëm për organizmin, ka kërkime shkencore që organizmi njeriu e ka të domosdoshme dhe ka të nevojshme konsumimin e mishit, dhe ata më tepër domethënë e bërtasin ne që jemi mish ngrënës, e bërtasim në sensin që duke ju kthyer kohës që në mesjet, njerëzit realisht njerëzimi ishin gjuetar, gjuanin dhe hanin kafshë të egra. Do të thënë konsumonin mishin e kafshë. Pra kanë të ndryshosh edhe natyrën e njerëzimit. Pra në një mënyrë ndoshta pak e kuptoj, por nuk është nevoja që ti ke vendosur të jesh vegetarian. Është okay me mua si individ dhe nuk kam se të parajgjykoj. Por çfarë nuk pranoj është që janë gjithmonë e kanë një opinion aq të fortë për veten e tyre që nuk e dinë me të vërtet se edhe pse ata hanë vegetables, vegetarian, ata si bëhen ato gjëra? Pra se sa kafsh duhen për të sakrifikuar, për të mbrojtur atë pjat me sallat, ose atë pjat me fruta. Pra imagino se sa bees duhet për të vrarë, për të mbrojtur ata me helmet ato fruta, gjarprinj, ndoshta ato mice vegjël, insekte. Pra ato nuk e pranojnë atë gjë që çdo gjë ka sakrificën e vet, pra. Absolutisht. Edhe është vërtet një mënyrë shumë e mirë të pari, dhe kjo se unë nuk e kisha parë asnjëherë në kulloj kënd vështrimi, dhe është e drejtë, qëndron kjo si kënd vështrim nga ana jote. Edhe atë gjë do thoja që
Dersa leve, kemi ardhur në këtë jetë, njerëzimi ku ka nisur, se po të marrësh në kohë mesjetare, se si kanë qenë njerëzit, njerëzit e parë kanë qenë shumë ndryshe. Noflët kanë qenë më të mëdha, stomaku ka qenë më i madh, pikërisht për se konsumonin mish që gjuanin të gjallë, të pagatuar, dhe ishte organizmi në mënyrë tillë eroni shumë pak, deri në 40 vite jetë ishte jetëgjatësia më e madhe. Kur mishi, revolucioni, ndryshimi tek njerëzit ka thuar kur mishi filloi të gatuhej. Në momentin që mishi ka thuar të gatuhet, njeriu është perfeksionuar dhe ka arritur deri te njeriu që jemi sot. U zvogëlua nofullat, u zvogëlua goja, u zvogëlua stomaku. Domethënë zora u bë pak më e gjatë se për përpunimin më domethënë intensitetin e tu, që të bëj përpunimin më i miri i vlerave ushqimore që merreshin. Dhe duke e parë në këtë këndvështrim dhe unë them që mishi është i rëndësishëm. Por jo se nuk më lindin pikpyetje që shumë herë bie ndesh me abstraksionin dhe të mjekësisë ndonjëherë që thonë që mjekësia nuk është e drejtë. Dakord, mishi duhet moderuar, nuk mund të hash mish. Dietologët çu thonë që s'mund të hash mish pa kriter. Duhet ta hash në sasi të moderuar. Mirpo, nga një dokumentar që kam parë Mirela, që po investigonte, ishte një person, një individ që kishte në historikun familjar prindrit që kishin vuajtur nga sëmundje si hipertensioni, zemra, kolesteroli i lartë, diabeti etj. Dhe duke u lumtuar për veten e vet, sepse nuk donte se prindi kishin vdekur të rinj për shkak të këtyre sëmundjeve, duke u lumtuar pyeste në spitale ndryshme për teste të ndryshme dhe ajo çka i bëri përshtypjen që në një spital që njerëzit operoheshin nga zemra dhe supozohet që një sëmundje nga zemra nuk duhet konsumoj mish ose duhet konsumoj shumë pak mishi ishte në dietën e tyre në menun ditore të spitalit. Domethënë çfarë paradoksi është ky? Çfarë po bëhet? Do të thotë po bëhet një lavazh, domethënë një brainwash të njerëzve që mos e bëni, domethënë thjesht thuhet mos e bëni, po pastaj nga ana tjetër jemi ka pra, pikpyetje. Jemi mish ngrënës, është sidomos kur si, ne si shqiptar sidomos. Po, shqiptarët po, janë absolutisht. Jemi mish ngrënës, është shumë vështirë pra të gjitha gjellët që i kemi, ti i gatuam, i kemi fillojmë nga mishi ose peshku. Pra, edhe është shumë vështirë të ta ndryshojmë edhe mentalitetin që të kalojmë në vegetarian. Ka benefitet e veta vegetarian, sepse nuk vën peshë, je i shëndetshëm, lëkurë të shëndetshme, ka shumë... Nuk e besoj që je i shëndetshëm, Mirela, sepse po të vësh re edhe veganët, që janë akoma më stresuar, veganët nuk kanë asë në produktet e kafshve, se në qëfëse vegetarianët, hanë edhe qumstin, kosin, këto bulmetin e konsumojnë, veganët janë vetëm pen, vetëm perime dhe fruta. Unë mendoj që ajo nuk është healthy, nuk është. Dhe vegetarianët kanë mungesa theksuara të nivelit të hekurit, të vitaminës D, kanë atë, më thënë, atë resurs që ti e merr nga mishi, nuk ka asnjë lloj perime dhe të paktën në këmbëtimin tonë. Veza shumë e rëndësishme. Veza ka me të vërtetë shumë e rëndësishme për shëndetin tonë, sepse ne e konsumojmë çdo mëngjes vezën. Pra është ditore veza dhe ka ti nëse nuk ka asnjë gjë atëri të kon të hash vetëm vetëm ishilliqe, po pra. Pa. Edhe kjo është, mua kjo dhe më shqetson në shumë raste, Mirela, them të drejtën, sepse e ngatrojnë këtë pjesën e të qenurit vegetarian me të qenurit animalist, dhe janë shumë strikt. Do me thëmë, po të gjej një intervist, kote e fundit, që ishte një animaliste, 40 vjeçare, që kishte 3 vjet që kishte hequr dorën nga të ngrënit mish. Me thënë, deri në 37 vjeç ajo nuk e kishte kuptuar, është paradoks i madh që këto kafshët theren që ti konsumon ushqimin, që merr mishin. Me thënë, kur kujtove 37 vjeç të kuptosh që ti do të bëhesh vegetarian, këtë nuk e kuptoj këtë lloj mendësie. Sepse çdo gjë u shkon në pijat, mund ta kuptoj, po, mund ta kuptoj kur një prind zgjedh që të arrisë fëmijë vegetarian, po, nëse ai fëmijë që i vogël rritet me atë lloj fryme, po, aty mund ta kuptoj sepse mësoi me atë lloj të ushqyer. Ne kemi dhe këto të feve që nuk, për shembull feja islame që nuk pranon të konsumojmë mishin e derit. Pa. Edhe më duket një privim kaq i madh, pavarësisht ti hy anës fetare, domethënë se ndoshta kanë drejtat e tyre. Po, kam pas shoqe të mia në shkollë që hanim fshehura zi prindërve, domethënë ishin aq të frustruar dhe aq të lodhura sa të ndjen fund ditës. Është një ushqim që kundra. Do të thashë që mos të kishte bariera të tilla, realisht të patë për ushqimin. Po, lodhën ta mish deri. Kjo punon në Shqipëri edhe gjithkund pra. Gjithkund, po.
ç'më bën të mendoj pak më shumë është edhe se si duan ta me se, se nuk bën ta imponojnë që ti je gabim. Siç thash, pra, gjithë bëhen agresiv në shumë raste. Bën shumë agresiv, janë shumë agresiv dhe duan se s'bën që as vetëm mendimi i tyre të ecë përpara. Siç thash, pra, ka edhe për të rritur ato fruta, vegetarian, sakrifikohen, sakrifikohen të gjitha. Një listë e madhe. Një listë e madhe, sepse duhet helmuar, duhet vrarë edhe shpend, duhet vrarë edhe minjet, duhet vrarë edhe gjarprinjet. Edhe këto të gjitha këto. Mos bletet që janë gjatë rëndësishme në zinxhirin. Sa miliona blet vdesin pra? Për atë pjatën e vogël të që po ti porua për të mos vrarë e kafshën. Bletët janë... kanë menduar atë gjë. Ke kanë menduar apo nuk duan ta dinë atë gjë. Nuk duan, po. Që bletët janë një faktor shumë i rëndësishëm për jetën njerëzore. Domethënë, nëse zhduken bletët, supozohet që nuk do ketë as njerëzim. Kanë një rol kyç shumë fundamental në jetën njerëzore. Pikërisht kjo është dhe të bezdis edhe fakti i agresivitetit realisht, sepse ne shqyqysh zotit jetojmë në një botë lirë, informacionet ka pa fund, dhe unë si individi që ti besoj dhe të aplikoj për veten time teorin që ka bazë shkencore. Absolutisht që i respektoj edhe një vegetarian dhe një vegan, vetëm vras mendjen sepse ushqimet vegane, se kanë salamin vegan, kanë salsiqet vegane, kanë gjalpin vegan, majonezën, gjitha këto produkte. Po të shikosh për punimin, Mirela, se si përpunohen këto, do të thënë kanë kaq shumë materiale industriale për bërës industrial, sa të gjitha automatikisht të çojnë në high risk për të shfaqur kancer në trup. Do të thënë zgjedhin që të rrezikojnë kaq shumë të smuren dhe janë gjithmonë me probleme shëndetësore, nëse bëjnë analiza gjaku, gjithmonë kanë mungesa vitaminash në trup, zgjedhin të bëjnë këtë pak dhe vetëm mos të konsumojnë mishin. Problemi është, unë mendoj që edhe shumë nga këta vegetarians kanë presion, sepse po të rish gjatë me një vegetarian, duhet t'i dërzosh të thënë nuk ka mish, vetëm të ta heqesh qafet, të mos të dëgjosh gjitha ato presion, pse edhe si e vret, pra ta kthen në një tortur të pa një imagjinueshme, ushqimin që ha çdo ditë. Është më tepër që ne shqiptarë dhe i mësuar me këtë, ne kujtojmë çdo bariam, e mbaj mend që thernim qingjin, ne kishim si traditë që thernim qingjin për bariamin e vogël. Jemi rritur me këtë, apo për vitë ri që thernim gjelin e detit, do të thënë gjithmonë e kemi pas jemi rritur me këtë traditë. Është shumë e vështirë për ne për ta ndryshuar. Absolutisht po, edhe them okay, është e vështirë, shiko, të theret një kafshë edhe mua, për mua është e dhimbshme, po ta shikosh një kafshë që theret është nuk është një pamje shumë e bukur apo nuk është gjë shumë e mirë për ta menduar. Po ja që është zinxhiri i tillë, është sistemi i jetës në mënyrë të tillë që ne jemi mishngrënës. Njeriu është i qenie mishngrënës dhe ka nevojë për të konsumuar mish për të pasur një jetë sa më të shëndetshme. Nuk e di, nëse do isha bërë ndonjë vegetarian, nëse unë jam shumë mishngrënës dhe shumë herë mendoj them si ja dalin. Si e... Unë nuk jam shumë mishngrënëse dhe nuk me pëlqen shumë mishi i kuq, më shumë e konsumoj mishin e pulës, është shumë i lehtë. Për të bërë vegetarian, nuk mendoj që nuk e kam, se kam menduar fare atë të hiq fare. Pra, pulat janë atë për të ngrënë, për të ngrënë edhe vezët, qumshi është atë për të konsumuar. Po, pra, absolutisht. Pra, duhet të respektuar edhe mendimi i tyre, nëse ata absolutisht duan si personale. Të nuk duhet të konsumojnë mishin, por mos ma impuno mua që unë dua ta konsumoj mishin dhe mos më bën mua të ndihem keq kur ti po bën të njëjtën gjë që nga Afrika nga tjetër, ose nga Azia po vin gjithë ato fruta ose vegetarian që ti po i konsumon, sa kanë humbur gjëra të vogla jetën për ato që ti po më shpjatën dhe po ke edhe të drejtën të thuash që të drejtosh të gishin të njerëzit e tjerë që ju po konsumoni edhe mishin dhe po vrisni kafshët, si që thonë ata. Po pra, edhe doli dhe kjo masa ekstreme, kjo metoda ekstreme e veganëve, se mirë, deri dhe vegetarianët, të pak të vegetarianët konsumojnë vezën në produktet e... Ate e kuptoj, ndoshta nuk do nuk të pëlqen... Po, veganët, më duke të shtetëmërshë dhe jetosh vetëm me perime dhe me fruta. Unë nuk mendoj që mund të kalon atë. Të funksionoj, po. Nuk funksionon të kun, ndoshta dhe pse kemi gjakun pak shqiptar, i kemi gjakun shqiptar dhe nuk, e kemi edhe të mentalitetin që duhet ta mish dhe duhet ta mbushim tavolinën, si që kemi zakon edhe në shqiptar. Ka dhe lidhje edhe me ushqimi, ka dhe lidhje me fizikun tonë, sepse mund të konsumojmë edhe më shumë se duhet, dhe gjithë qka e tepruar, gjithmorë në është e dëmshme. Është e vërtetë që dhe aktiviteti fizik është shumë ngushtësisht i lidhur me dietën ushqimore.
dieta ushqimore besoj që po tani me një përkufizim që besoj që një nga kënaqësitë më të mëdha të qenies njerëzore është të ushqyerit. Do thotë që ti punon gjithë jetën tënde që të ushqesh mirë. Gjithmonë të ke cilësinë më të mirë. Do të thonë gjithë njerëzit besoj që kanë, është një nga kënaqësitë e padiskutueshme. Janë të rrallë njerëzit që nuk duan që kanë mungesë oreksi. Sepse ne kemi dhënë fjalën që po të duaj burrë fillon nga stomaku, nga stomaku po. Po, edhe është e drejta, nëse kur je uritur je nervoz, je i acaruar, je në frikë, do të thonë nuk mundesh të japësh maksimumin tënd. Është e vërtetë. Dhe mirë, po është shumë e rëndësishme që këto kalori që ne marrim dhe për më tepër ne që jemi mesdhetar dhe dieta jon e të ushqyerit është e larmishme, shumë e mirë, por është dhe e rëndë njëkohësisht. Ne marrim kalori shumë. Do të thënë ne marrim me një pjatë ndoshta që mund duket e vogël, por është një bombë kalorike, sepse ne ham buk, mish, djathë, do të thënë gjitha janë bomba pas bombe. Ne shqiptar pas ham buk me buk, buk me mish, buk me djathë, buk me sallatë. Edhe aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm. Në kohën e komunizmit që ishte një kohë shumë e errët, po kishin këta dy gjëra të mira, ata jo kohë atëherë se sikur kishin ishin nuk kishin ushqimin e duhur. Jo, edhe ata kishin. Nëse mos flasim për ekstreme, flas për ata që e kishin bio atë ushqim që e kishin, po jo flas edhe që kishin aktivitet fizik më tepër. Bëj aktivitet fizik më tepër. Sot po hahet më shumë, atëherë haj më pak dhe lëvizej shumë. Sot po hahet më shumë dhe po lëvizet më pak. Dhe kjo është te ke prurse, kjo është problematike, si e pasoja. Ma, po ta shikosh edhe peshen që kanë pasë njërën se si janë ushqyer dhe se si dukun, s'ka pas të shëndosh. Kanë qenë pa celulit. Dhe ka qenë ajo, këj qenë ka i që i fje i shëndosh të marshada. Po, pra, ishte, po, atëri ishte mirë që t'ishe i shëndetshëm, se do të rëkoj që kishe dhe mirë qënje, plus që dhe ishe... Po, kurse tani është të ndryshë. Po, mundohemi të shkojnë të gjithë, po, edhe palestrat nuk punojnë. Gjëja më e parë që na thon instruktorat është që mos hani, sepse në qofë të hani... është e kohë që bërë edhe ushtrime fizike. Je aktiv, i ke të gjitha, por në qofë se nuk e shikojmë ushqimit që edhe nuk i selektisë. Për fatë keq, për ne që duam ushqimi, kjo është një lajmë shumë i keq, se unë pretendoja shumë që po taja sa doja, e të shkoja në palestë që të mos shëndoshesh, apo kjo gjë nuk funksionon. Edhe po i shikojnë ato vajza që han aq shumë dhe nuk e vën 1 kilo, thua, pse unë po e shikoj atë kejken, po vën gjysmë kilo. Është me metabolizmin e lidhur ajo, është e vërtetë që kanë metabolizëm të shpejtuar shumë njerëz dhe nuk vendosin peshë, mund të konsumojnë çfarë duan, por jo se nuk kanë efekte të këqija në shëndet nga anët e tjera, siç është kolesteroli, siç është diabeti, se ushqimi i tepërt të shkakton gjitha këto probleme. Kështu që ata që janë dobët nuk është, madje thonë që kolesteroli i lartë në një trup të dobët është më i rrezikshëm sesa kolesteroli në nivele të larta tek një trup i shëndosh, sepse është ai kolesteroli i keq, thonë, që është i rritur natyralisht nga ushqimet që konsumon. Të kalojmë edhe që cila janë moshat më të përshtatshme për të shkuar në palestra, për të bërë aktivitete fizike janë këto të letat, janë edhe për fëmijë, dhe me sporte, me aktivitete të ndryshme, por tek palestra u mendoj që a shumë e rrezikshme të jesh nën mosh për të shkuar në... Është e vërtet që palestra, për të bërë ushtrimet profesionale që bëjnë atë, që janë ngritja e peshave, fjala bie, e tjerë, do një, ka një mas moshe që duhet shkosh. Në momentin që trupi është duke uritur, një fëmije, besoj që ka efekte shumë anësore, në që fëse bëhet dhe mënyrë amatore, zdo mos, pa u ndjeku nga një instruktor që e di se çka i duhet një trupit të njom, si që mund tjetë 13 vjeç apo 14 vjeç. Edhe me që kjo mania e palestrave është rritur shumë në mas tani, prindrit e ndojnë që dhe fëmijë ti fusin atë lloj rruge, po pat kuptuar që janë duke i bërdëm. Duke i bërdëm. Për fëmijët është fantastike të merë me sport, sport i gjëja më naturale dhe më shëndetshme. Është edhe diçka si terapi, po pra, po të luash me topin, imagjinu ku kemi qenë në fëmijë, se sa shumë kemi luar sidomos basketbolin, volleyballin, loja luftash, loja me mos u nxehme ballsamime në mes, e kemi bërë loja në lagje shumë, dhe i kujtoj ai prisim gjithmonë prisim derisa në sidomos në kohën e verës që të falej pak dielli në falet e diellit që ishte edhe dritë, edhe ishte pak freskë dhe lunim me orë të tëra. Ne kemi luajtur edhe në pikë të drekës, në pikë të vapës, që na vente nuk ndjenim vap, më thënë ne fëmijët mbajmë më të shumë që në vap kemi luajtur shumë. Po që ato do të thëja që sporti për fëmijët është një nga
disiplini është një nga aktivitetet më të mira që mund të qëndrojë larg palestrave. Madje edhe ecja në natyrë thon shumë që është shumë herë më eficiente dhe më efektive për trupin e njeriu se sa palestra e sportsuar. Por jo gjithkush mund ta bëjë atë. Është një shumë njerëz, sidomos edhe unë, e gjej pak depresuese të eci një orë vetëm. Më duket pa sens ajo gjë. Më parë shkoj në palestër, bën një intensiv. Unë ndjek një praktik se dhe unë eci një orë dhe ndjek një praktik, vendos një itinerar se ku do shkoj dhe kam sikur do shkoj të mbaroj një punë që shkoj atje. Shkoj kryej ecjen dhe vi, jo ti ke kështu pa plan, sa ju pa plan duket sikur s'ka fund dhe është e mrzitshme. Po kështu ke një synim, duket sikur po. Ashtu më duket mua, aty parku në afër Krete kam dhe nuk e ndjej fare. Po ama ushtron aktivitet fizik në palestër. Po, se çta që është më relaksuese dhe të dalësh në natyrë dhe të ecësh pak, por nuk e ndjej fare të eci një orë vetën ose të bëj një vrapim. Unë e bëj në verë, por duke më shtyr. Ndjehesh edhe. Është e vërtet që edhe të merresh me aktivitet fizik është kulturë. Më thënë jo të gjithë e bëjnë. Njerëzit, më thënë, është rrallë që njerëzit dalin nga comfort zone dhe të rinë. Të gjithë besoj pëlqejnë më shumë që të rinë atje e ulur të shikojnë televizor, të mbuluar në pak ngrohtë në shtëpi me batanie. Mund të them nga një herë dhe edhe njeriu pas viteve 40 kur fillon të shëndoshet dhe ja lëm trupit, unë mendoj që ne nga dalsohemi dhe jem një rahati aty ku nuk do dalim, se fëmijë dhe luan, ke aktivitet, ke aktiv, për kurse kur kalen në një mosh, e gjetra atime. Të pëlqen ajo rahatia, është e vërtetë. Ndikon shumë edhe puna, kush punon në përzyre, ka shumë të vështirë. Se ti 8 orë e ulur në karigë aty para kompjuterit dhe nuk është se ke dhe lodhe shumë, kur deli e lodhe, nuk e më nervë që të shkosh të... Dhe është e pa imaginushme se sa lodhe truri në kompjuter. Dhe të... Kushtë me lodhe truri... mentale, po... Të gjithë trupi lodhët dhe je egzostit, je e shkatruar. Është me keqe lodhja mentale, se sa lodhja fizike. Lodhja fizike t'i shkon palestrën një orë, dherë bëndur dhe ndihesh energjike pas, ndihesh relaksuar, ke kavajt adrenalina, po pra. Dhe e merë vetin, kurse lodhja mentale, e ndihem vetin nga dua vetëm të poshoj. Dhe ndihem aqe lodhën, se nuk ndihem as fizik, sepse je ullur gjithë ditën. Tetë orë e ullur, shkon në shtëpi, të lodhët koka dhe i ullur, pra në qovë se nuk shtynë vetin 100%, më shumë se 100%, për më shkua në palestër ose me bërë aktivitet e tjera që ti duhet e oshtrësh, dhe në më thënë është një mbingarkes shumë e madhe. Unë, Mirela, që farë më bëmë përshtypje edhe kote fundit sot, se ne jemi rritur që gjithmonë mama tona kanë gatuar në shtëpi. Me dhe në konë që kemi rritur në dvegjë nuk ka pasur shumë restorante. Junk food nuk ishte, nuk eksiston dhe unë bëjmë kur kam parë për e të farë, parë fast food më shdukur të diçka e rallë, diçka e jashtë zakonshme. Nuk e kisha po, ishte një gjë, e pa se kuptoja. Me dhe në kemi qenë pa ditur se nuk për shkak të Shqipërisë ka qenë ato vite. Ashtë qashtë, s'kemi se ta mohon diçka që ka kërë. Me qita të shumë nostalgji dhe unë jam mundua që ta ruaj atë traditën, si qka gatuar ime më perimet, mishin, fruta si kemi konsumuar, jam munduar deri diku, se 100% si ajo nuk mundem, se është dinamika jetës që ti të merë, me thënë shumë merë... Nga dalëcëm, nga pak, nga pak. Po, ma shumë merë, kur merëm ato punë të mija gjatë ditës dhe nuk kam kohë të gatuaj, por ose diçka nga jashtë, dhe kur më pyet mami, si gjithmonë pyetja e parë, çfarë ngrit sot, çfarë gatuat, i them, ajo shqetësohet aq shumë, se i duket që ne nuk kemi duke ushqyer mirë, sidomos tek fëmijët që janë në rritje të katë drejtë. Dhe unë diem shpeshherë si fajtore, them që sot nuk e dola të arrit të gatuaj diçka të shëndetshme dhe porositim nga jashtë, është dhe atë duhet ta lidhem këtë që po shtyhet shumë njerëzimi drejt ushqimit të shpejt. Ushqimit sintetik që është totalisht është sintetik, është i bërë në laborator, nuk është ushqimi mirëfill. Se dieta mesdhetare është shumë e mirë. Është e mirë, po pra po prirja e njerëzve flas që po han ushqimin e shpejt, fast foodin. Se nuk e kohë të gatuash, ja jeta dinamika e jetës që është një organizim, nuk thua që arrin, po të ketë një organizim, besoj që po të kesh një organizim edhe arrin. Ja arrin, por a do ta kesh ti gjithë atë organizim kur punon 10 orë, pret në trafik 2 orë, bën 12 orë, shkon në shtëpi, prit. Është vërtet. Dhe më vjen keq që fëmijët po rriten ose më të mëshme për mua janë këto ushqimet e konservuara. Siç janë supat në kanës, apo këto çdo ushqim që është i konservuar, që është i shpejt, sa është i mirë. Që është shpejt. Për mua është duhet kohë për të gatuar një ushqim të mirë. Por e kemi parë se edhe ne gratë na duhet punojmë, na duhet punojmë në punë, na duhet shkojmë në shtëpi të punojmë në shtëpi, pra absolutisht.
i kemi kërkuar shumë të drejtë, pa nuk mendoj që ka qenë gjithçka në favorin tonë. Po, po, po. Megjithatë, sot ka ndryshuar, sot gatuajnë edhe baballar bashkëshortët. Është bërë, domethënë, kush shkon, domethënë, edhe një që nuk është shumë i mirë në gatim, kush shkon i parë në shtëpi e merr dorëzimet. Po gjithsesi është kohë e shkurtur, kur ti punon, siç themi, 10 orë. Është një kohë e shkurtur, nuk mund të pritesh ti edhe 4 orë pa ngrënë. Nëse në zyrë, mund se në zyrë nuk mundesh të nuk duhet të ndjekësh edhe dietën në zyrë, sepse po të hash ushqime të rënda, ti nuk mundesh as të punosh, sepse të zogjumi po të hash një ushqim shumë të madhe. Pra, imagjino të rish gjithë ditën ndoshta me një sallat ose me një supë dhe të shkosh shtëpi edhe të presësh edhe 3 orë. Është lodhshme, është lodhshme, po besoj që po të kesh një organizim, si të shohë mamaja ime ose gjyshja ime, nëse i organizuar e arrin. Gjithka është arritur, por si që thash, vjen një edhe ndoshta di motivosh pak, se kur të punosh lollesh mentalisht, lollesh fizikisht, dhe këto, ndaj edhe unë e përdori dhe këtë mishin e pulës, aq, ta bëj, absolutisht, sa ta ka një disiplin, një vullnet të hekurt, që është rallë njërës dhe kanë, më përshtypje që ajo përgatit ushqimet në fundja për gjithë javën, i ruan, duhet të perimet, frutat, edhe vezet e zjera i ruan në për containers që i mbanë për gjithë javën. Aja me të thëmë të vërtetë, e shumë e mirë. Duhet të ndryshuar mentaliteti, mindset, si quar këto, mënyra se si mendimi. Edhe ajo shumë organizuar gjithë, nuk është fare e lodhur, ha ushqim të shëndetshëm, dhe nuk është e lodhur fare. Dhe, gjatë javës, ajo ka kohën e duhur, pra. Për të punuar dhe për të punuar, për të dalë, edhe ka ushqimin e duhur, pra. Është një metodë e mirë dhe kjo, që të gatuash për në fundja, për nuk e kisha pak edhe, nuk e kisha. I kam dëgjuar anglesi që gatuajnë supnat dhe i mbyllin në akull dhe i përdorin gjatë gjithë javës. Ajo jep edhe tips se kush ushqime ruajnë më mirë, se ka dhe ushqime që nuk ruajnë gjatë gjithë javës, me thënë filloj dhe denaturojnë, unë basim plenat ushqyse. Ajo dhe me thënë se ka informacion se ka studuar për atë punë, është personal trainer dhe ajo ka bërë shkollë për atë gjë, dhe jep edhe këshilla se kush ushqime ruajnë blerën njësoj, dhe kush ushqime nuk e... Se vezet, nuk e mendon asë njerë që do t'i lesë në frigorifer për një javë. Po, me gjitha të atë thoshtë e që veza e zjerë e ka deri në 4 ditë nuk pëson asë një gjë, veza e zjerë fort gjithmonë plasim, një dhe pa gatuar mirë. Veza e zjerë fort e ka jetë gjatë deri në 4 ditë. Ose karota e zjerë kishte më shumë vlera ushqyese se sa karota që ti e konsumon që ne kemi përshtypjen që do t'i përdorësh të pa gatuara. Karota, do të thënë, e zhvillon të atë beta karoteni më tepër kur zihej në gjelë, fjala bie apo në supë, se sa kur e konsumoje të pa gatuar. Më thënë, jepte disa këshilla goxhat mira. Me të vërtetë, shumë interesant ajo, dhe shumë praktike, sepse të mërë një gjysë ditët për të gatuar, po të jetë gjithë javë. Edhe ata nga shumë të dysit qift, ma di, konsumojnë edhe verë, konsumojnë edhe verë gjatë, e bëjnë fanë, e bëjnë në mënyrë të, jo, se shumë e unë jam një personë që më pëlqenë të gatuaj dhe gatuaj shumë. Kote fundit që kur bëra dhe mami me dy fëmi u shtua nga rkesa, me të në kësha mëte për nga rkesa ku isha vetë. Nuk i kote gatua që edhe aqë klasi, edhe ma që kote gjallë. Nga lodhja, unë e mora i natë guzhinë mire, la më këthuje komplet në të kundët që dhe me thënë se u bëje detyrushme që u dhe të gatuaja 3 herë në ditë, ishi fëmi të veqin e më përqes rritje. 3 herë për fëmijet, plus edhe për ju. Plus edhe ne, dhe më thënë atë, dhe më kryua, dhe si kur kam e shur dorë, tani nuk e kam ajë dëshire, shikoj të lotëshme. Dhe ajo këshilla e saj e parë kjo ishte, shtezi, shikoj e si argëtim, shikoj e si fan. Ne bëjmë, më thënë, në mënyrë të... Ajo e ka shikur si argëtim, sepse e ka një atë gjys ditet që do të gatuaj. E ka planifikuar në atë mënyrë. Atë dhe mënyrë. Kurse kur gatuan 3 herë në ditë, të bëhet monitoni. Është shumë e lodhshme. Absolutisht. Se që thash, ti duhet të gatuash për djalin 3 vjeç, për vajzën 9 vjeç, asë njëri nuk ha të njëjtin ushqim, ti nuk ha të njëjtin ushqim, si ta borjet nuk ha të njëjtin ushqim. Së domos kur janë të gjithë fare bebe. Edhe kush i bën të gjitha këto, ti që për momentin je kujtese për fëmijën, pra. Dhe kujtoj Mirela shumë erë, ma di them, edhe ne në emision, duhet të dedikojmë një emision apo një kohë të veçanë të gjitha këtyre nënave që nuk punojnë, rrinë në shtëpi, rrisin fëmijët që çfarë pune të vështirë dhe të mërshme në kuptimin që sa të madhe, jo të sa është shumë gjë e bukur të mërshme fëmijët, po ka një lodhje dhe në shumë raste dhe mentalisht rëzohen, lodhen, ti nuk e kohë më të kujtesesh për veten tënde, nuk e kohë të takosh shoqjet e tua, miqit e tua, nuk e kohë të shkosh në një sallon bukurie të
bësh flokët. Dhe është një punë që edhe nuk shifet fare. Absolutisht, dhe nuk ka fund. Edhe nuk shifet fare se në sytë të tjerëve, sikur ti nuk ke bërë asgjë, ke fjetur sa ke dashur, je çuar kur ke dashur, ke ngrënë kur ke dashur, ke një fëmijë të vogël që s'tan në mënyrë kategorike të flesh. Po e di atë. Natën e ditës të flesh. Unë e di atë. Ti as nuk flas, nuk lahesh dot. Por duhet energjie të mërshme, duhet e një 24 orë, unë e di që unë në tënë që aji nuk pushon farë, aja është një aktivit të mërshme. Êshtë të vërtet, shiko, e di është interesante, kur kam lindur vajzën të parën, ka që një fëmi shumë i qetë dhe ka ardhur shumë lehtë të rritja e saj. Dhe kur linda djalin, ishte një eksperiencë e resi, kur po bëjësha nërën për e të parë, se dhe ishte një fëmi tjetër. Nuk ta kuptoj se edhe që im ka qenë fëmi shumë i qetë dhe e ke quaj një dhomë, e ke dënuar dhe ai ashtule ka bërë aktivitetet e veta, nuk i ka vrar mendin fare. Kurse një fëmijë ai praktikon, ai nuk pushon lart poshtë, poshtë lart dhe super energjik. Më thënë ai full me energji, më ndoi pa energji. Ai është palestra më e mirë që ekziston. Unë kam pasur fatin që më kanë ndihmuar shumë edhe bashkëshorti im përkohë kur ka qenë në shtëpi, se ai punon, ka një punë full time dhe detyrimisht edhe distanca këtu janë. Por kohën e lirë gjithmonë më ka dhënë një dorë. Madje mos them që sa herë që vinte ai në bazet apo në darkë, merreja ime djalin që argëtonte, e ushqente darkë në anin gjithmonë të dy bashkë, se kishte nevojë të rinte afër fëmijës. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Edhe dush, banjo që e bën të djalin që të krijonte një lidhje, të krijonte një bond me fëmijën. Sepse nuk krijon bond kur asë ushqen, asë ndërtim. Ndërkohë që buri im, bashkëshorti im kalonte kohë me cilësi me fëmijën, unë relaksohesha në këtë kohë. Merja kohën time që qetësohesha. Dhe gjithmonë kemi qenë në funksion të njëri tjetrit. Ai të ndihmon shumë. Mirpo ka shumë bashkëshorë të tjerë pa i paraqyer që ta nuk mund të merrem me një fëmijë, nuk din të merrem me një fëmijë, kanë të vështirë, ka shumë, dhe që nuk smunden. Është e vështirë që të merren, nuk me një bebe flasim kur janë dhënë se kur janë rritur dakord. Dhe dua t'i jap një mesazh për këto nëna që se shumë herë se veten gjithmonë e kujtoj dhe kam të freskët të gjë. Të them që është okay ti jesh e mërzitur kur ndonjëherë se ndihesh i dështuar në shumë raste. Thua se kam dalë mirë. Sigurisht kam bërë punën mirë. Gjithë nëna besojë kanë atë pikpyetjen. Dhe do të kam bërë punën mirë. A jam nën e mirë? A jam ka bërë sa duhet? A jam ka shqej si duhet? Po, shumë raste kur djali im është bërë një pikë, ka qenë një fëmijë që hante shumë mirë dhe ka bërë një ndryshim rrisor, është bërë shumë nazelinë të ngrënë. Dhe u fajsoj vetë dhe me kam unë fajin që djali im nuk po ha ushqim mirë. Do të gjithmonë unë ndihem fajtore që se kujtja lësh fajin. Si nën, po pastaj kur e mendoj them unë punën time kam bërë rigorozisht deri atje ku duhet. Atëherë nuk janë jo të zoj që varet nga mua, jo të zoj që ajo. Ja momentet kur ndaj të që ndaj të them në televizion që edhe nënat që janë si puna ime që kanë janë duke kaluar apo e kanë kaluar është krejtësisht normale. Edhe le ta sqarojmë se kur je 24 orë që merre me fëmijët është një punë double situation. Du sikur punon dy shifte. Dy shifte. So, qofse një punëtor i mirë merr 80.000 pound ose 60.000, atë dyshoja në dy shifte, por që nuk paguhet. Aq e meriton një grua që merret me fëmijë dhe merret me shtëpi. Pra duhet t'i japim edhe shumë kredite, sepse shumë herë nuk vlerësojmë se sa duhet. Edhe ne vetëm vetë ndonjëherë nuk e vlerësojmë sa duhet. Pa kaluar tek këto palat e tjera. Dhe ne vetëm edhe sikur e vlerësojmë ndonjëherë atë, sikur simi duke bërë diçka. Mos harrojmë edhe lodhja, mënyra se si ndihesh, gjithmonë me ngarkesa. Dhe ajo të bënd të gjitha, a jam ka bërë mjaftushme si nën, dhe pse jam ka që lodhur, por ke dy fmi, një fmi janë, një fmi janë, tjetër janë, pra punët e shpisë. Që duhet edhe ushqyer shëndetë shumë këta ndërkohë, se ti du të mendosh edhe të bësh gatimet mirat shëndetëme. Janë aktivitetet, janë shkollat, janë gjitha, pra janë një nuk, vetëm një nën që bën atë punë çdo ditë e kupton. Edhe unë kam harruar. Po pra, do të thoja, tani ne të dyja jemi dy pozicione të ndryshme. Ti ngrihesh mëngjes për të ardhur në emision për të bërë dhe thjesht vishesh, bësh gati për vete, ushqesh për vete, kurse unë do të gatuaj për ata një herë, të lë gati ushqimin se kam merak që ta janë shëndetshëm. Ndërkohë kam edhe fëmijën e tretë burin bashkëshortin që ai ndoshë të. Do të thënë, do i lë gatimet, të gjitha punët gati, të gjitha gatimet gati dhe pastaj do vi në punë që të bëj misionin. Gjithçka është edhe koha që duhet. Nuk ke rrugë tjetër pra kur në. Jo, edhe bëj me kënaqësi, absolutisht. Ka momente që shpërthej edhe unë që bie, po shumë së kohës bëj me kënaqësi. Nga aktivitetet tek turizmi malor, pra me që folën për plazhet që mund të dalë të ecësh në një natyrë të mirë.
kemi të flasim për Brezovica në një vend turistik në Kosovë. Po, është një trend shumë i bukur kohë të fundi Brezovica. E kam parë shumë që shumë po ndërtojnë shtëpi atje, se është një vend fantastik për të bërë ski. Domethënë është një nga vendet më të mira në Kosovë për të bërë ski. Është afër qytetit të Prizrenit, është diku te 20 milje, më duket larg, jo shumë afër, por që në këtë pozicion ndodhet. Është një zonë malore e jashtëzakonshme. Gjithmonë më ka tërhequr Brezovica, e kam parë shumë dokumentare, më garasisur në shumë dokumentare ta shikoj, nuk e kam vizituar akoma, por ka një, është të duket sikur je në Alpe, sikur je në Zvicër, jo sikur je në Shqipëri, të duket në Kosovë, sikur je në një ambient, domethënë tani po flet me zemër, absolutisht, po, domethënë është një vend jashtëzakonisht shumë i bukur. Për fat mirë, edhe nga ndryshimet kohët e fundit se edhe ne kemi evoluar goxha si shoqëri, e kemi kuptuar se ku duhet të investojmë dhe kemi kuptuar se çka ka rëndësi dhe po ndërtohen shumë vila të bukura, kampe, po ndërtohen edhe shtëpia private që ndërtohen njerëzit që blejnë tokën dhe bëjnë dhe shkojnë atje për natyrën, për ajrin e freskët. Se ka është bërë shumë trendi jo vetëm në Kosovë, po edhe në Shqipëri, këto shtëpia të vogla që janë të drurit. Veriu, po pra. Është bërë shumë edhe po nuk janë vetëm vizitorët e jashtëm dhe diaspora, po janë edhe vendasit tani që po u pëlqen të dalin në këto vende malore për të praboren, bukurin natyrore. Edhe unë që jam rritur në jug, ëndra ime them që fse do duhet të investoj njërë në Shqipëri, duhet të investoj në një shtëpi në veri, pikërisht në një pjesë mali atje, më thënë që tjetë komplet natyra egër e ka më ndër dhe unë, më thënë në planet e mija, brapa me mëndis time ato dëshirat e mija, është që të kemi një shtëpi të vogël në Shkodër, kemi ndjen. Në Shkodër, po pra. Edhe dua unë them gjithë tjetër nuk them dot. Pra, është një vend fantastik edhe Brezovica për ta vizituar, sidomos për ata që merren me ski, po edhe për ski, po edhe në verë, është natyra e jashtëzakonshme. Se luajnë golfe, dalin në natyrë, një ecje fantastike. Ka dhe vara shumë bukur atje, natyrale që janë jashtëzakonshme. Po zakonisht shkojnë këta që janë të sëmund nga mushkërit, Mirela, kur kanë probleme nga mushkërit i rekomandohet që të shkojnë në zona malore të tilla. Sidomos ne në Londër, në Angli, kemi shumë nevojë për të vizituar një muaj këto vende fantastike ku të marrim edhe pak ajër të pastër sepse u mbushëm edhe ne me këto ajër toksike. Po, madje unë me bashkëshortin kemi bërë një plan të dy që do të shkojmë një herë, do sistemojmë fëmijët një herë diku, ti mbaj mami ose nuk e di, dhe duam të shkojmë një herë në një zonë të tillë, po pa telefona, që thjesht vetëm të shijojmë natyrën. Të fikim telefonat një javë, të thjesht vetëm të imagjino dy ditë të para pa telefona. Unë mendoj që sikur do të shkosh në rehab. Shikoj jo, po aty është kaq bukur se si intereson, se ke parasysh do dalësh tek, se ka shumë vende për të eksploruar dhe nuk del koha. Nuk besoj që ka për të ndjerë jashtë masë shumë. Në holiday asnjëherë nuk e përdoris. Do të shkon po, nuk shkon në Shqipëri. Shkon në plazh, harroj telefonin fare se kur është fare dhe e harron në vende ku kalon mirë. Kur s'kalon mirë, pastaj më marrësh telefonin, të kala shkohen. Duam që shqiptarët të japin sa më shumë informacione për këto vende të bukura, sepse edhe të rritit diasporës nuk i kanë të informacione. Dhe edhe me qashojnë këtës në mediat sociale, dhe mos në Angli, është ajë edhe negativiteti që nuk është vendi i sigurt, nuk është vendi mirë, nuk japlen të shkoj, duhet shkoj në Spanjë, duhet shkoj në Turki, duhet shkoj në vende tjera, ku edhe janë shumë e të shtrenjta, por edhe nuk Po vjet Mirela po ta vësh re, po pikërisht e kjo duhet dalë që sapo the. Vjet ka pas një boom reklamimi për Shqipërinë i të mersh, kolosal do me thënë. Të shikojnë për video, shumë të huaj e kanë vizituar Shqipërinë, mos them që më shumë kanë qenë të huaj turistës sa kanë qenë vendasit të shoku kanë nikur jashtetit. Ka pas një vlora është promovuar shumë vjetë. Pa përstisht shmimeve se ato janë probleme që po i lëmi njën për momentin, po flasin për bukurit Shkodra, pjesa e veriut, Kosova, më thënë ka një për arsye se dhe ti mund të bukur të rezervosh momentin e fundit. Pa. Në Spanjë nuk mund të bësh momentin e fundit, është e vështirë që të bësh momentin e fundit. Unë mendoj që ka qenë vetëm vitin që kaloj, që nuk ka pas shumë edhe turist të diasporës. Nuk ka pas, absolutisht. Sepse ne të diasporës, jo vetëm unë, po me sa kam kuptuar unë që kam folur me shoqëri e me njerëz të mi, shumica kanë dashur të shkojnë të vizitojnë në një vend të tjerë. Ndoshta edhe kanë dashur të thënë pak edhe akullin që çdo vit në Shqipëri, çdo vit në Shqipëri. Shohim mirë çfarë bëhet diku tjetër. Unë kam provuar të shkoj edhe plazhe në vende të tjera të botës, po flas për plazhe tani se atë turizmin malor nuk e kam shumë të zhvilluar. Pak kam shkuar në mal, shumë pak. Kryesisht në plazhe. Dhe
Det, si det i Shqipëris, nuk gjen asi vënd. Në Turqi, jo, jo. Unë më them që e po e thua me fanatizëm. Nuk është emocionale. Jo, jo, nuk është emocionale, vërtet. Edhe europianët, edhe unë ma dje, dhe puna ime këtu në Angli, kur kisha nga Nigeria, kisha Amerikan, kisha Anglez, nga vëndet dyshe, kur shikonin, kishin foto krejt amatore, foto të mija në telefon, ma hniteshin. Ama, po ta imaginash, e plazhën e Anglisë me të Shqipërisë. Jo, plazhi i Anglisë është depresion. Sa plazh, kjo nuk është plazh. Kjo ishte në Bournemouth ishte gojë, kështu ca gjyre shumë të lezetshme. Nuk po i krahasoj me plazhin e Shqipërisë, po ishin të lezetshme për të vizituar. Nuk ishte keq. Aman aty uji akull në Steverës të lezetshëm. Po, është shëmtuar ato që nuk janë. Edhe lytshëm, shumë i errët është ngjyrë. Po, easy, po, po. Edhe Turqia nuk ka ndonjë det. Jo, ka zona. Turqisë kam kanë ka zona Antalya ka det shumë të mirë, edhe kemi këto zonat, po janë zona që janë poshtë shumë të shtrenjta që jo të gjithë mund të shkojnë. Po flasim për këto zonat normale që e di edhe mua që nuk kam dëshirë të shkoj në një vend. Drumi është shumë i shtrenjtë, po. Që të shkoj në një vend jashtë Shqipërisë për të bërë pushime për 2 javë, sepse mërzitem, më bën, nuk mund të rrij në një vend në një plazh gjatë, po, për kaq gjatë. Ndoshta 3 ditë, 4 ditë është okay për mua. Unë mirëlaj, disi them, gjithmonë zovi them që nuk shkoj në Shqipëri si vetëm pushime. Dhe gjithmonë vete. Dhe jo nuk shkoj vetëm verë, po shkoj edhe gjatë dimrit. Domethënë planifikoj gjithmonë, është vendi. Po ndoshta këtë praktik do ndjek si vjet. Nuk do shkoj më gjatë sa shkoja, të ria gjatë. Se është diçka që un tashmë kam. Ndjen, është edhe si ta ndjesh. Do shkoj më pak ditë atje dhe do dua të eksperimentoj edhe vende të tjera jashtë. Sepse ishte vetëm vitin që ka kaluar që e kam dier të vizitoj vende të tjera. Çdo vit me si e kam pritur 3 herë në vit, 4 herë në vit, shkoj vetëm në Shqipëri. Po vitin që kaloi s'ka qenë mirë. Është vërtet e dipse Mirela çka? Kam shkuar në vende të tjera, kam ndaj pak në Shqipëri, kam ndaj vetëm 2-3 ditë në Shqipëri. Sepse e bëjmë shumë shpesh të bisedën, edhe bashkë kemi bërë, po edhe me familjarë dhe me shoqëri. Gjithmonë neve shkojmë atje dhe nuk marrim, paguajmë shumë dhe nuk marrim shërbimin mbrapsht asnjëherë për atë çka paguajmë. Por duhet ta shikojmë pak më gjerë gjën. Nuk është vetëm faja atyre bizneseve të vogla që punojnë aty vetëm 3 muaj vere. 3 muaj e bëra shumë, po ndoshta vetëm 1 muaj isha që emigrantë vetëm 1 muaj kanë kohë të shkojnë. 3 muaj nuk shkojnë dot. 3 muaj shkojnë vendalinë që janë që marrin ushqimet me vete dhe ulen atje. Pandemia i shkatroi, i mbylli totalisht. Shteti nuk i suporton. Në atë 1 muaj ata duan të nxjerrin lekët për 1 vit. Se duhet të mjetojnë. Ti nuk e ke idenë se unë kam pasi biznes të vogël në plazh atje në Florë, dhe ti nuk e ke idenë mirë nga sa investim duhet që shteti mua nuk më suporton. Nga pikpamja e një turisti, pse unë duhet të shqetësohem për 12 vitet, për 12 muajet e vitit? Po jo, nuk është e drejtë të shqetësohesh, të shqetësohesh absolutisht, po dhe ai nuk ka faj, si sill ta zgjidhi dhe ai. Nuk ka që të bëjë dhe, e kuptohë, në shumë situatë, absolutisht që është faj turistit, nuk ka, absolutisht jo. Por, është dhe shërbimi, shërbimi nuk është... Nuk kanë kulturë. Shërbimi nuk ka shkolla turizmi, kemi thënë. Shkon në vende të tjera dezi dhe ka një mënyrë komunikimit... E ti. Por ne kemi kështu që flasim pak ashpër. Shiko, Mirel është kjo, po të thëa për atë biznesin që ne kemi pas. E kishim anës detit, një lokal shumë të vogël. Nuk kishim dritë elektrike dhe ti nuk e ke idenë sa që hapej plazhi dhe mbylli plazhi i sezonit turistik, punimet i bënim të gjitha vetë privatisht, sa paguanim elektricitet. Unë po të kuptoj nga pikpamja jote. Një sekond, po, dhe një investim kolosal që ne punonim gjithë verën dhe nuk arrinim kur të nxirrim ato lekë. Dhe fitimin dhe atë investim që bënim. Atëherë po dhe ne si diaspor duhet ta dim pak se edhe ne punojmë gjithë vitin dhe kur shkojmë në një pushim, duhet ta shohim nga dy pikpamje. Ka abuzime, nuk e diskutoj që ka abuzime plot. Dhe pse ne të stresohemi, ku ti si individ mund të shkosh në një vend tjetër. Ne duam që shërbimi të jetë më i mirë. Që ne pagesën e shtetit. Po, pagesën e dim. Nëse nuk jemi të kënaqur nuk shkojmë. Po. Nëse nuk dua të shkoj në një hotel me pesuje mund të shkojmë në një hotel me hotelet në Shqipëri nuk kanë hyje, nuk kanë Michelin fare, nuk kanë hyje, po nejse, hajde. Dhe çmimi nuk kem se të themi që çmimet i din se sa janë, qoftë një zgjedh, po i zgjidhte. Qa une nuk pajtohem dot, është vetëm komunikimi. Komunikimi, po. Sepse ka nevojë për, e kemi thënë dhe tjera, që është kjo që Mirela ka një hotel dhe Mirela punson dezin që e ka shoqe, punson kushurini, nipin, ka familjen aty dhe do nuk funksionon, nuk shkon puna. Nuk kanë kulturën siç ke këtu që ti ke një menaxher, ti je vërtet pronari, po ti ke një menaxher që e bën punën tënde. Nuk e bën ti vetë, ti ndoshta nuk e formim fare për atë gjë. Ti ke investuar, je investitor, po gjithë menaxhimin e bën ai që
ka formimin për ta bërë atë gjë. Dhe ai menaxheri do të marrë stafin që është i trajnuar, do ta trajnojë nëse ka nevojë për trajnim, do marrë kamar, më thënë çdo gjë. Nuk është personale. Pa. Pra për punën e tij dhe shkon në shtëpi. Kurse ne vëjmë gjitha, ne vëjmë dhe pronarin, ishte, dhe vëjmë gjitha, kamarin gjitha. Po të tregoj vetëm një gjë të vogël ku para disa viteve shkova ne edhe mora me qira një apartament të vogël me dy dhoma gjumi, shkuam atje, ishin të kënaqur, morën rrogën dhe ishte ai kondicioneri që të bënte fresk dhe ne lam nesun. U ashtu e kuptoj unë, që se a i punon e lënezëm, së është problemi unë të kemë gjerë. Dhe a i kishte rrjedhur pa kuj, dhe vjen a i zoja shtëpis, tha nuk e ke parë tha këtë. Thu se unë kishe shku për një javë me pa problemet dhe ati. Tha shku se unë e po, a shku unë e kemi dhe unë ndjeva aq keq. Tha shku që po problemim kë? Sa është as pak problemi im, s'du as që ta di. Po. Hiç fare. Po, kjo sa ashtu e djeg shtëpia, okay, të marr telefon. Për ndryshe gjërat vogla s'u intereson fare. Megjithatë ka edhe të tjerë për shkakun, ka edhe të tjerë që ti shkon për shkakun ka në Vlorë, ka në Radhim, ka në zona të ndryshme që janë pronarët e shtëpive, që kanë bërë hotele dhe jetojnë dhe vetë aty dhe kanë ato baçet komplet të mbjella dhe cilën ka shmir me pushusit. Më thonë fruta të freskëta, ma ke bër aq të bukur ti në mendjen time. Po, vërtet, po. Të sillin fruta të freskëta, të sillin ato, të japin ato barbekyun që ti të gatuash, të sillin qumshin e freskët, është domethënë një shërbim janë shumë të dashur, shumë friendly. Me vërtet, a dua ta provoj atë sepse në mendjen time është tamam se po, janë në dhërmi për shumë fshati të rinë, unë më pëlqej më tepër kur shkoj në dhërmi të rinë në fshat, të marr një shtëpi brenda në fshat ku edhe ajo gjyshja jeton atje brenda të rinë me gjyshen që është dhe më lirë, po është më mirë sepse ajo çka nuk të sjell atje sesa të shkoj në ato hotele luksoze që ti se është vetë mërsh me kjo që një vit më vonë kam shkuar me gocën e vogël në hotel, një hotel që është i njohur, nuk po e përmend. Kishte arru Gena, këngëtari, bënte koncert dhe ne gjithë natën se nuk kanë izolim, janë të hapura gjitha, ne s'u kishim Genën në dhomë, vajza ime pa gjumë normalisht, të vetëm ishte bukur se dëgjonim atë, po deri në një pikë donim të flinim gjumë, ishte të mërshtë. Po, gjithsesi ti e munish edhe me buk tiketin kjo se të në shkolla dëgjosh, s'ke nevojë. Ishte free atë. Nuk e nevojë atë dëgjoj shumë dhe mund të kërcej shumë rrëmuj. Shumë rrëmuj, kemi shkuar në shumë vende siç janë Durrës, si Velipoja, ka shumë rrëmuj plazhe. Duhet të jenë më të qeta. Edhe muzika nuk duhet të jetë jashtë. Vjetu vendos një rregull, që pas orës 12 nuk lejohet. Po edhe para orës 12. Shkon në Velipoj, që shkom shpesh dhe kalon nga një lokal një muzikë, te lokali tjetër një muzikë dhe është bëhet një amalgam e një rrëmuje papa. Pra këto duhet të jenë brenda, këto duhet të jenë pak më të kontrolluara. Absolutisht. Se nuk është okay bëhet një event jashtë dikur edhe blejm biletat dhe shkojmë shumë. Po nuk mund të dalësh çdo natë dhe të dëgjosh çdo lokale dëgjon muzikë dhe të lartë janë. Muzikë shqetësuese, realisht shqetësuese. Këto gjëra janë të vogla. Sidomos dhe ne ndjehemi Lela dhe unë e kuptoj atë që ti ndjen se kam dhënë vetë vjet. Unë shkoj me mall, kam shumë kohë pa i takuar miqtë e mi, njerëzit e mi të afërt dhe kur shkoj të ulem pi një kafe dua të bisedoj më tepër, të dëgjoj, ti them të më thon. Me atë muzikë lartë as te dëgjon se ose duhet ne kur dilim me zërin të ngjirur. Do thënë kishin zërin të ngjirur nga volumi i lartë të zërit lartë. Po pra se nuk ishte e pamundur nga muzika e lartë që ishte. Janë disa gjëra pra të vogla që në vendet kur jetën në një vend tjetër, munesh ndoshta edhe njerëzit që jetojnë në Shqipëri nuk e kapin sepse janë mësuar me atë rutinë, kurse ne e dim se kur shkohet në disko në qofë se dënë muzikë të lartë, shkohet në lokal kur dënë muzikë me të ullët, dhe shkohet në restoran po, kur dënë pak më qësi. Pra janë të ndara, kurse atje të gjitha i ke një dhoj, së dë mos në bregdet. Po. Me gjitha të, ka dhe vënde shumë të mira, absolutisht. Ka restorante absolutisht shumë të mira, ka ushim shumë të mirë, unë të me thënë, saj që shkoj atje bëj një plan, si me thënë, që do shkoj këtu, do shkoj këtu, të këtë ushim, gjithmonë, po. Kemi ushimit fantastike, pra janë bio, shumica janë bio, tani po, kanë filluar edhe ti miksojnë pak, po. Po jo, përgjithsisht gjen ushim të mirë, po ta krahasosh me këtu, atë gjen ushim shumë. Këto nuk janë, kritikat nuk janë sepse janë edhe falë, sidomos kur janë për përmirësim, nuk është diçka që duhet të marrë negativitisht. Këto janë gjëra që ne si diaspora i shohim dhe e kemi dëgjuar të shoqëria tek njerëzit tonë dhe këto janë disa gjëra që me pak mund të ndryshohet, që ta bën edhe klientin edhe drita sa i rrugë janë, po. Drita sa i rrugë janë, se gjëra po duke u përmirësuar po vinë gjithë. Se kemi shumë lokale, shumë, është një vendim mrekullueshëm, Shqipëria, Kosova, por
Disha të pys pak se të gjithë shumica e Kosovës vjen në Shqipëri se ka plazhet. Edhe në ka Shqipëria duhet të shkojnë shumë nga vizituesit. Ka filluar tani. Se nuk ka asgjë edhe shumë e s'ka qenë, por ka filluar tani. Bile, më pëlqen shumë se organizohen autobuza që marrin sidomos gjatë dimrit, se në verë nuk para shkojnë në Kosovë, po gjatë dimrit shkojnë shumë. Se dimrit shkojnë në Kosovë, ti vizitojnë ato Alpet të. Kan filluar mirë të shkojnë. Se u kam njerëz të mi që janë në Vlorë dhe organizojnë shumë shpesh që shkojnë në Kosovë. Nu, për shumë ekipi mësuesve, nxënësit, më thënë shumë ekskursione që shkojnë në edhe mjekët, më thënë institucionet të gjithë organizojnë kanë autobuza të mëdhej dhe shkojnë dhe vizitojnë, shkojnë në Prizren, shkojnë në Prishtinë, shkojnë në Gjakov, më thënë e kanë bërë si trend dhe shqiptarët do të kthehen në Kosovës gjithë ata turistë që vinë. Absolutisht, madje po shikoja te Big Brother po bënin një pyetësor me këto pyetje të ndryshme për inteligjencën kryesisht dhe një nga pyetjet ishte pavarësia e Kosovës dhe ajo Nita Kosovarja atje, i dinte të gjitha pyetjet për Shqipërinë, datat ishte e jashtëzakonshme. Shqiptarët tan nuk dinin pavarësinë e Kosovës. Njëra nga ata që ka lindur Skënderbeu në vitin 56, 56, 1956. Okej, ajo mund të jetë lapsus, po është e pafalshme që mos dinin në pavarësinë e Kosovës. Po mos e thuaj fare, sa i tokon atë të jetë gjallë. Më po Skënderbeu më kishte ruar me kopë, ishte problemi pas pavarësisë së Kosovës që ishte i freskët, është i ri dhe nuk e dinin. Ta prajnë disa nga... Që i kemi borgje Kosovës shumë. Është gjë fantastike, pra ka shumë vende të bukura. Mund të diskutojmë me orë bashkë për këtë gjëra fantastike. Se kemi edhe nostalgji nga Londra këtu, pra... Po jemi dhe jemi krenar, jemi shumë krenar, nga vim, çfarë kemi, çfarë përfaqësojmë, jemi gjithmonë themi me edhe kritikat që i bëjmë prapë themi dhe i pranojmë shumë mirë. Sepse nëse ne nuk pranojmë kritikat, nuk si mund të përmirësojmë? Po, si mund të ndryshojmë një problem të vogël që është? So, gjëja më e mirë është të ndryshojmë për mirë gjithmonë dhe të dëgjojmë klientat. Klientat kanë gjithmonë të drejtë. Atë duhet ta mësojmë. Është ligj. Kaq që kishim kohë edhe për sot, u kënaqem për të duke diskutuar edhe këtë tema të ndryshme. Shumë faleminderit Dezi. Faleminderit. Edhe i faleminderit edhe publikut. Mirupafshim.